Sepse është e pashëmbull që një parti thotë s'kemi asgjë gabim. Jo, jo, të s'ka njerëj në botë që të ketë mos ketë asgjë gabim. Kjo është një vërejtje jo vetëm për Shqipërinë, kjo është një vërejtje për mua personalisht, si kryetar bashkie i bashkisë më të madhe. Po. Spari ne duhet punojmë më shumë për të ngushtuar Hendekun fshat-qytet. Rilindja urbane i dha një hov aq të madh, unë e shoh në Tiranë. Pra ndërtimi i Tiranës qendrore, sheshit Skënderbej, pazarit ri, bulevardit Liçenit, i dha një hov aq të madh, një shkputje cilësore qytetit, ndërkohë që fshatet janë akoma mbrapa. Dhe pjesë e këtij diskutimi është reflektimi i 100 fshatrave, pra një paketë që ta ngushtojë Hendekun, jo për mira fshatrat e Shqipërisë, por të paktën të seleksionohet secili një qark, një grupim fshatrash, dhe unë them një nga gjërat që ne duhet ta bëjmë më mirë, po sigurisht nga moria e gjërave tani erdhi rrada, është padyshim Hendeku, dhe kjo spari është dhe vërejtje për mua. Sigurisht. Kjo është vetmja vërejtje që ju gjeni që është le të themi, është le të themi një nga vërejtjet, është një nga gjërat që më humblo pa gjumë. Edhe jam i sigurt që lëdhë kryeministin pa gjumë, sepse e shoh që aty ka një Hendek. Në shumicën e fushave, mirë keq, por ka hapa përpara. Kurse në këtë fushë them që duhet urgjent që ky projekt i 100 fshatrave të shkojnë në marsh të pestë. Nëse kryeministri Elika fshati pa gjumë ky vend që nga në rregull, po kam përshtypjen që ka shumë probleme, ka shumë probleme tjera. Po ju më pyetni që është gjysma e popullatës. Fshati është gjysma e popullatës. Padyshim, padyshim. Gjysma e popullatës nuk është kaq për ta lënë pa gjumë, sepse besoj që rilindja urbane, unë shoh statistikat në Tiranë. Tirana është sot qyteti me papunësinë më të ulët. Ama edhe brenda Tiranës, pavarësisht është një histori suksesi, brenda Shqipërisë ka një diferencë shumë të madhe, fjala vjen Zallbasari me Tiranën. Sot në këtë suazën e bashkisë së madhe, duam s'duam edhe krapët e maqellare janë Tiranë. Unë sa u ktheva nga krapa, sa isha në lundër, po mundohemi, fjala vjen një nga vërejtjet që un kam dhe që dua ta bëj tani me qeverinë, është që ne nuk arritëm dot të thyenim monopolin e shitjes me shumicë të produkteve bujqësore. Sot në Tiranë kemi vetëm një treg agrushi mor shumicën kashar, kemi një vendim gjykatë një gjykatë të korruptuar dhe shpresoj shumë që ai se kalon vettingun, sepse një herë rrëzoi dhe pastaj riktheu si monopol atë situatë, por ki parasysh 30% e popullatës së Tiranës edhe të votuesve të mi